Gjirokastra nuk është një bastion I Partisë Socialiste, por një bastion I demokracisë, kulturës dhe vlerave. Kështu është shprehur në një deklaratë për mediat anëtare kryesisë së Partisë Demokratike, Tritan Shehu, I cili është dërguar nga Partia Demokratike si administratori I fushatës në Gjirokastër. Sipas tij, qeverisja e thellë që Gjirokastra si është bërë ndër vite, do të jepet fund në këto zgjedhje lokale, duke shprehur bindjen se Partia Demokratike do të jetë forca fituese, pasi sipas tij populli I këtij qyteti do të mbështesë vlerat dhe aspiratat e tij. Unë nuk jam dakord me këtë gjë, nuk e njoh Gjirokastrën si diçka të tillë, unë e njoh Gjirokastrën si një bastion të demokracisë, si një bastion të kulturës, së vlerave, të aspiratave perëndimore, jo vetëm Gjirokastrën, por gjithë Shqipërisë. Unë e njoh Gjirokastrën si një popullsi, si një hapësirë e cila ka qenë një mbështetje e madhe e Partisë Demokratike që në zhvillimet demokratike shqiptare. Të cila gjithë cilat përbën një themel për fitoren tonë në 21 qershor, ashtu si saj shtohet pa dyshim kandidati që të të paraqisim, që të kandidati më I mirë në të gjithë të hapësirë, ashtu si shtohet gjithashtu dhe programi jonë, I cili pa dyshim dhe programi më I përpunuar, më real, më konkret për zhvillimet e mëtejshme të Gjirokastrës. Këtu unë dua të përmendë fatkesisht, e theksoj fatkesisht, ke qeverisin e thellë, që Gjirokastra ka pësuar në këto vite qeverisje të majtë, e cila manifestohet në shumë plane, qopë në planet organizimit, urbanistikës, drejtimit, sjellis në qytetarve, por gjithashtu edhe në plane që lidhen me vepra korruptive, gjë për cila tashmë ka ndryhur edhe gjykata dhe prokuroria e Shqipërisë. Pra, unë mendoj se kjo periudhe qeverisje të majtë, do të jetë një mësim, ose të thosha më mirë, do të jetë një pësim për popullsinë e Gjirokastrës, e cila realisht me votën e 21 qershori do ne jemi bindur që do të mbështesim pikërisht aspiratën e saj, vlerat e saj, emancipimin dhe principet e saj, të cilat mishrohen tek Partia Demokratike. Duke u ndalur te procesi I dekriminalizimit të vendit dhe protesta e 12 marsit, Shehu theksoi se Partia Demokratike do të shkojë deri në fund këtij procesi, ndërsa ftoi demokratët I bashkojnë protestat së sejntes. Kjo, Partia Demokratike ka disa muaj, do të thënë më shumë se një, po bëhet një vit, që ka koncentruar të gjitha sforcet dhe përpjekjet e saj në luftën kundër kriminalitetit. Pra, për dekriminalizimin duke filluar që nga institucionet qendrore të vendit që është Parlamenti Shqiptar. Dhe për këtë ne kemi një rezolut të vetë Parlamenti Shqiptar, të bërë me shtytjen dhe të Parlamentit Europian, një rezolut që unë personalisht do konsideroja tragjike, sepse kërkon dekriminalizimin e parlamentit të vendit tonë. Dhe kjo nuk është diçka as pak e këndshme, përkundrazi, është ka shumë e hidhur në planin moral për neve, por nga ana tjetër është një obligim I madh që të përpiqemi të luftojmë çdo ditë, çdo minutë për dekriminalizimin e institucioneve tona të kufizuara nga parlamenti. Dekriminalizimi dhe kriminaliteti në një vend është tragjik. Kriminaliteti është bazë e korrupsionit, e arrogancës së thellë, e shtypjes dhe mohimit të lirive ndaj qytetarëve të një vendi, e varfërisë, e keqdrejtimit, dhe pa dyshim është një element I cili ngadalëson apo bllokon ritmet integruese të Shqipërisë. Prandaj përpjekjet dhe të gjitha efortet tona në këtë luftë për dekriminalizimin e vendit janë thelbësore. Ne do të qëndrojmë kësaj pa dyshim pasi lëkundje deri në fund, derisa të arrijmë të implementohet ai rezolutë për si në votoj Parlamenti Shqiptar në tërsi. Unë do kësojnë vetëm një hap në procesin e stabilizimit dhe të zhvillimit pozitive që duhet të bëjë vendi. Aktorisht jemi për para një procesi të madhë, një iniciative të madhe, një lufte të madhe që Partia Demokratike për bën për dekriminalizimin e vendit, në luft kundër varfëris, kundër korupcionit, kundër arogancës, gje cila pa dyshim do të gjejë përkrahjen e madhe qytetarëve shqiptar dhe në protestën që ne do organizojmë mbas nesër në Tiranë, pikrisht me këto kolona të mëdha të domosdoshme për zhvillimet normale të vendit tonë. Tritan Shehu rikthehet në Gjirokastër pas shumë vitesh, edhe pse mbetet një figurë e diskutuar, ai menaxhimin e fushatës në Gjirokastër e ka cilësuar si një rikthim në shtëpi.